Çfarë po ndodh me kolaudimin? I morët në dorë, e mori në dorë shteti, çfarë ka ndryshuar në këtë moment që flasim bashk? Në këtë moment që flasim, ka pasur një protest në Greqi, vitin e kaluar, bilesisht edhe pak përqeshur dhe vendi bashkimit Europian, që kishin ngelur 11 makina nga 1.4 milion automjete që ata kanë, mjete rrugore. Pra kolaudimet e tyre kishin ngelur kaq makina sa ju thash në 1.4 milion. Neve me kolaudimin që morëm si vjet, që filluam vetëm nga qershori, kemi ngelur 33%. Natyrisht, ne nuk kemi flotën e tyre, ne kemi më të keqe, trashëguam një flotë më të keqe. Pra, kemi qenë detyruar të jemi shumë të ashpër, sepse koncesioni, firma, operatori, unë vjoj e theksoj këtë gjë, i shkëputur nga shërbimet e tjera, pjesë jo e pandare shërbimet e tjera, i pa interesuar për suksesin e automotorizimit në kuptimin të vendit, jo të blendit, po të vendit, merresh vetëm me një biznes i cili është një aktivitet më vete, dhe në këtë aspekt ka qenë dhe i shkëputur, ka qenë dhe i pa interesuar. Tani, në çfarë faze jemi? Sot, kolaudimi është ombrella automotorizimit. Sot në kolaudim del që kemi timon anglez dhe je targuar parregullsisht, shkon për ndjekën prokuroria që ka regjistruar. Sot del që ke vënë impiantin e gazit dhe se ketë certifikuar. Shkon prokuroria e tjetër që të ka lejuar ta vësh dhe ta kalosh dhe ta kesh legjë. Po funksionon në të gjitha pikat? Ne mendojmë se po funksionon goxha. Natyrisht që këtu po dalin probleme të viteve të kaluara, po edhe të viteve të tanishme, që njerëzit kanë menduar se mund të abuzonin, se nuk do kapishin asnjëherë. Pse? Sepse kjo do ishte e SGS-s. Pra në kuptimin që nuk është ajona. Sot, duke qenë se është në shtëpi, të gjitha sistemet na japin dorë. Sa kohë do ta marrin në shtëpi? Që dini, do të thënë, ekziston akoma dyshimi që është marrë në shtëpi për të dhënë përsëri me koncesion? Është mbyllur, është mbyllur si diskutim? Unë drejtoj një ndërmarrje dhe administroj një ndërmarrje që është operator ekonomik. Sot që flasim, dalim pas vitit 2021, një ndër 10 operatorët ekonomik me xhiro më të madhe në vend për herë të parë dhe me fitim, sepse në atë listën e 10 kompanive që e botojmë shpesh dhe e shohim ka një 5-6 kompani që janë me humbje. Pra po themi, DPSHT-ja sot është një realitet konkret si ndërmarrje. Është një ndërmarrje publike vërtet me aksionerin publik, si më thën e shtetit, por është një ndërmarrje tregtare dhe unë nuk kuptoj ç'ka kuptim ka ti japësh me koncesion. Një operatori, një shërbim që e ka një operator. Ne jemi një operator në treg. Nuk ka një logjik të tillë, por nëse qeveria nesër ta mendoi si të tillë, VKM-ja për kaca, unë ja kam thënë në emision tjetër, në çdo rast e lejon që ky shërbim mund të licencohet. Tani kjo do jetë një çështje politike. Por ne jemi këtu si lojtar në kuptimin të mirë të fort, të aftë, që trajneri të jetë në vëshësi, mos të ndjeri nga fusha. Ju do synoni gjithmonë që të ambani në shtetë. Natyrisht, sepse ne do synojmë që kjo tarife për gjysmuar për qytetarën, me një cilësi sa më të lartë, do të diskutohet me letësi dhe me investimet bëra, si që ne po i bëjmë këj komoditet, do të diskutohet ndonjëherë të bëhet siç e kanë shumë vende decentralizim total që çdo servis të ketë mundësi të bëjë dhe kolaudimin. Ka shumë vende që e kanë kështu. Po, ka për shembull, mund të them një, domethënë mund të ketë edhe favoret e veta kjo histori, sepse mund të ketë çmime më të mira, domethënë më pak radha e të tjera etj. Këtë nuk e di, mund të jetë një gjë që ka të bëjë me aksesibilitetin, me lëvizjen gjeografike. Nuk është e përjashtuar si opsion. Jo, natyrisht. Mund ta bëjmë dhe ne këtë gjë, një ditë. Natyrisht, një ditë mund ta bëjmë, kjo është një gjë që mund të liberalizohet në çdo moment, nuk ka asnjë problem. Çështja është që ne kemi synuar të ruajmë çmimin, tarifën. Pra me 18.000 lekë të vjetra në 2 vjet, që i bie 9.000 lekë të vjetra në vit, kosto për qytetarin. Nuk e bën dot asnjë privat, nuk ka dikë shërbime të tjera siç ka ky end, që të mund të amortizojmë si tarife të lartë, për shembull, ai operatori tjetër shet targa të shtrenjta, bie fjala. Ne aty ulim ca kosto për ju, për tjetrin, se ka dhe njerëz që nuk arrin dot. Këto shërbime bazë janë shërbime etike. Nuk janë shërbime privilegj, xhamatër, 200.000 lekë, targat bukra 1 milion lek, targat personalizuar i të nxjerrim tani ne mund të jenë mbi 2-3 milion lek një targ. Pse? Ai që ka do paguaj. Nuk prek sportën bazë të qytetarit. Probleme me xhamat e errët? Prandaj po them, kemi probleme me ata që falsifikojnë, po kapen, po dënohen, po shkojnë prokurori. Ju them vetëm një gjë që nuk duhet mendojmë ama që liberalizimi i gabuar, siç bëhet në Kosovë, që ka arrit puna që për të bërë kolaudimin t'japin dhe ishte verdhë, ndoshta edhe në Ipako me llokume, që ta bësh ke unë, se s'kam xhiro. Sepse kanë licencuar ai shumë subjekte sa që nuk ka më kolaudim. Pra, nuk shkon më fare. Pra, domethënë ky fenomen ka ndodhur edhe me takografin, që u licencuan operator privat dhe nuk u kujdesën ata që i licencuan që të kishte një treg të kontrolluar.